Ta di ta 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 ta. Kjo kush kjo recena blondit. Kokën, i lëviz kokën kështu që vazhdo, vazhdo. Greta është për të vlerësuar, ë? O, Greta është lodhë, këtu nuk tregon asnjë limitën që është jashtë. Greta, edhe unë, në fakt, jam më shumë karagjoze jashtë. Po Vëlla mua ma rrit, vëlla mua ma rrit me rrugë. Ke kanë që të bëhet disa herë negative, se është shumë pozitive. Po nuk është vendi këtu moj, ça thua? Lori, Këtu po qe pozitive, bosh, bosh. Po e kam Po e parë që pozitiv ke, ke marrë punë. komunikimin. Unë nuk kam Mirë, fare shumë dakor, ta për kesh, examenit unë- shumë. Po se se Po bën e dot bëj, po e punë. bëj për vetë. S'ka fare me mu. E kupton ti që ne duhet të largohemi. Tash do të shkojmë në një cep që hajde veç qeshim. budalliqe. Di që ka bo një Ka ra nga shkallët, more, se do më shpëton të mua i herë. Që gjë bazë ti? E, kjo Ma madhe se kjo- ballaqe. Shini im kaq. Dakor. Kjo vetëm tregon. Shtëpia jonë private. Po, Dhe kjo unë vetëm tani tregon. e fus qenin te dhoma vogël. Dëgjoni çik këtë. Greta ka fut qenin tim. Qeni im i vogël. A nga do mini spicat. Po, unë vetëm në shtëpi i them Gretës do vish nga unë, po, thot. Ë, fus qenin te dhoma vogël. Tani, dritarja e dhomës vogël ishte hap, po Willi nga që është budallasi e zonja, hidhet, ku t'jetë, kupton? Tani, unë ja fus Willin, mbyll derën e vogël, tu dal në oborr me hap Gretës derën. Willi tani hidhet nga dritarja. Unë tani vej një këmbë, te shkallët tona janë dy vazo të ndaja. Unë vej një këmbë te kjo vazoja, po ato vazot janë kështu si me gur. Po në të vërtetë, janë Dhe thjesht mban te vazo, kupton? Janë thjesht punim se nuk janë gur në të vërtetë, kupton? Unë vej këmbën te guri, unë bi kështu. Për shkallë s'boshe? Po, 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 po them nga shkallët, me ka Willin. Willi kishte Greta. Unë ti për që po Willin pas. Vëlla, mu Edhe unë rash, edhe Willi iku, edhe Greta vuri alarmin. Asnjë s'shpëtoi. Po si janë shkallët, janë shumë kështu të pjerrta. Jo, janë tre shkallë, po ato janë shumë të këqija. Ne historikisht çdo fëmijë aty ka ra dhe është qa. Po, Janë shumë të këqija, se janë shkallë të vogla, po ideja me nxitu me kap Willin unë që mos se do e hapte Willi, të Willi tha i du të njoh Gretën. I shkrete ka frikë fishek Mira, e ke pa? Ku shkoj? Ja iku deri mrena. E ke Po ka që kështu ka ta mini spicat. Problemi me atë. Pak a shumë. Po ku të haj? Janë ja dy shokë të Kosovës se ka një qenë super të vogël makinë. E unë i kam, e unë i kam frikë shen, unë u kam pas në Itali kam majtë I që ke kam alergji, Po. që ti kam. Për zotin? E pa parë që kush më gjë. Edhe disa e kuptojnë. Që më i kam frikë. Aty është mbledh viti i parë gjimnaz. Sa Isha- janë njoft. Ja, që është thoni emër. Isha diku të reklamuj gjë. Do reklamosh një motor kështu ata të vegjël elektrik, skuter. Edhe në zonë. O vlla kisha qenë këtu, po ishte në rregull o vlla. Ja, po. Qeni në rregull. Po zotin. Willi, Willi ka frikë. E ja, I baj filtra të trume. e ja po kësaj si sharkja. Vrr, vrr, sa unë. Ky motori nga ata të vegjëlit. Pa ta hodh videon. Si pun pjatë. O çmul, çu qeni e shok. Po çfarë të bëjsha? Motori nezon i gjysha me këmbë e parë. Për zotin. O nuk ikte. Wow. Për zotin, unë shty kështu, unë bëj, nga që ata Qeni kuptojnë.